Edhe pse sot pothuajse e braktisur krejt, në fshatin e Pashkadhës, në zonën malore të Grudës së Mesisë, gjendet familja e prit Arsinishtaj, të cilët i rrinë besnik vendit të profesionit më të vjetër të trashëguar nga babavarët. Fal kudhosave të shumta dhe përkushtimit të palodhur të pratashit, kërkushmëria për prodhimet e tij janë të shumta. Ne vizituam këtë familje tek shtëpia e tyre në Pashkallë, që sjell një pamje të mrekullueshme të maleve dhe bjeshkeve dhe një qetësi shpirtërore. Pritësi sonë posedon 32 krer lop, 220 dhe 350 dele. Ai shprehet se ka qenë një dimër i vështirë për këtë profesion, kërkon një punë dhe përkushtim të madh, por mbetet një profesion profitabil. Kjo është lindja e parëve, e parë janë marrë me lektori, me bujësi, me të gjitha. E kom pa vendosë që shiria marrë me to. E vajnë vendindje, është ma mirë me punën vendindje tante, se me shkua dikon gjetit me punua gjithë punë të qëkosht duhet. Për të punua. Lektoria nuk ka gja e keqe, ka shumë gja e mirë, por merë kohët male. Duhet me kënë gjithë në daj tyne, ditë e natë, duhet me kënë me to me punua, kur të dykët kohët tyne. Për sa kohë flasim, dhe të thotë, le të themi, keni shikuar se sa kohë ju marrë këtë profesion në ditë? Vetë jam marrë që është 15 vjeqarë jam marrë me to, është marrë baba, gjyshi, 4-5 brez jam marrë me blektori e me bujqësi. Dikur, oke, këj vetë i njoftën për blektori pas shkala. Këtu janë ka 30 shpi, janë ka lekajt, janë marrë gjithmonë me blektori, kanë punua, kanë bletë tokë, në kanë përparua me to, po është aty në lekaj. Edhe partë ta në ashtu kanë punua, kanë bletë tokëna me to, po është kanë jetua për marat me to. Po në shtira, fort e shtira, se duhet kujdes i madhë, edhe duhet ushtim i madhë për to. Në një ditë të zakonshme doan të dinë se sa kohë të merë, dhe të thotë në sa ora duhet që të qohesh? Po të kuptoj me ty që po thua, ne besa ne na qona kuna që kohë që dorëzojmë tamlin, se në vetë po flasë malëshorë që s'po thomë që është asogjana, se kanë me kuptua. Tamlin, kur e dorëzojmë, besa në duhet më qua ka 4 ora, me i ban gati dhe në gjashtë dhe në makina. Tamlit, e merë tamlin, atër i godisim dhe ka 10 ora në duhet punë të madhën të me to, pas 10 ora kemë pushim dhe eri ka 5 ora që i prapë duhet me vazhdo për të mi e dune, për të i përgadit që është në tamlin, a që ka të dune. Atërë, ti njoftoj momentalisht se sa krerë ke, dhe më të dim se në qëfarje i fokusuar tani dhe sa co? Ele, në krenë, ljopë nga 32 krenë, ljopë e mbi që e mëzore, mëzetën, në i konja 220 kokra, dhe në i konja 350, i konë të nua pak, se vjetërësia të shduhet, ele, s'ka punë të orë që digesh në me punua madhe, shtishtu me familje mërë në kapat në to, se s'ka punë të orë, se punë të orë, duhet me i pagua mirë, edhe me i pagua mirë s'punojnë si dypet se është, nuk u përqen puna. Thot me ka qoban, pa, gjitho janë duhet me ka qoban i vetit edhe i familjes, por tash s'ka më të tje të kushme. Mund të përvaloni vetën këtë përcë? Pa me familje, po, dhe tash po më kanë dimua, gjenë moqa ti kanë pa këtu, në pak se janë në shkollë fingëllore në gjimnasë, më kanë dimua ta dy, edhe tanë kur bashkohna punojnë në to, si grua, si vetë, si tanë punojnë. Kujdes, kem pushua prej la punëtorve se kem makull, laj pa punëtorve. Se hëhin zhjuna hëniri me ta, edhe super që puna duhet me ata një fjallë të ronë. Ata fjallë e kese nuk e jam njërë, përpun.
Të ndalim fillimisht tek Ljop, dhe të thotë ju tha që keni 32. Po. Dëmë të dim se sa jeni knaqër tani, le të them ju tha që jepni qumshtin. Po. Sa jeni knaqër me shitjen e qumshtit? Ne jemi shumë të knaqur, tash 3 vjet jemi shumë të knaqur me nionin prej cetinje që na ka ardhur, me rajin e paguar rregullisht. S'kem problem për pare, se para kësaj këtina na kanë pa bërë probleme, se dhe sot një ka 10.000 euro një anë i në cetin. Shka me tha, kome t'i pagua, kome t'i pagua, tash për radi parësh nuk shko njëri në do fjallë të kësia, në do punë të kësia, duhet me bërë shime, duhet me bërë durime. E për këta jem shumë të knaqëm, ka janë viqat shumë mira, vështë viti si njëm, vështë dalin të shnosh e mirë, se kam e ka mirë zi qkahi, se si mirë ka në haqimet më lavë. Se 3.000 bala soni ko pa bon gati, edhe gati shkuën, edhe ashtë do të me këshirë me bërë tjetërit. Kjo do të thotë, ka qënë dimen i vështira për e? Dimen i shtire, edhe vjeshte e keqe, tona jo ka e kanë marë qysh, vitin e kalion, vit i rije, dhe i tash, vesh, kesh, kuhe, keqe, ka përblektori shumë. Se kur s'kanë, që ata 3 muaj i kanë dhejtë drëm, s'kanë që me bon di bala, s'pak se s'kanë bara, s'pak dim, që i kemë pata dikur bari dimit, pështën gjallë, sot. Vesh duhet me prej gjepit mund në gjithë. Dhe të thot asë në të gjithë këtë hapsirë të cilën ju e posedonë? Jo, jashtë. Ska me aftuash, nësë ka ndim një kishë, ska dalë barë, asë kur isë në senit sa me ato, këtë bara barësi me kënë një shkretit malë. Ska bërë bërë kështë mos me kënë barë dim një cimit kur. Se pamet, ta shpa 60 vjeqarë, jo, se këta këtë kohë se pamet. Atërë përveç sanët që thatë, balët të cilët i keni vlerë, me qëfar i keni ushqyër tjetër që dim? Ja bjoj dove, unap mjell kolomoqit, bderi unap drif kolomoqit, se dikush ka me thënë qa drif i saj, se kuptojnë, ka shumë i që se kuptojnë. Me kolomoqit ja unap dede e live. E dove ja bjoj koncentrate, mjell kolomoqit ja përzi i bashkë. Me mujme arën ditë mirë, në ditë që njerëzit, kur të vinë që njerëzit atër, bojnë që ka dohë, sa mal, i malizit në ta e ka dohërë. Dhe si ka qenë qëmimi si vjeti i sansi të gjithë këtyre të cilët është dashur t'i bleni? Drithi nuk ka forti shtrejt kolomoqi, asë për krupa nuk ka forti shtrejt që janë para 5-6 vjetë, ma kanë 10 euro i thes kolomoqi, tash në 8 euro, e ku marrë me 8 euro, vesh 8 euro ma napin mos i farë merë do shqitore se marrë shumë, ja njëri që haqoj shumë atër ma napin me qëmim ma lirë pak. Dërsa me viqa, ta t'jeni të kënaqër apo jo? Shmime të rrinë po të njajta? Po, ta shlet vjetë, shmimi nuk ka ndryshua në mishët viqit, asë në mishë kinëzit, asë t'ilit. Njajti, shmime, ashtë tirat, shmime, shkojnë naltë këto, njajti rrinë, por bara për një shumë i kënaqën, se nuk ka jeta e regullë të këtu në maqëzit të tonin. Ska në plata, ska në tardhën, atër, me se duen me marë. Më për njerë mund duke të gjinë ka i herë kur, vjen njëri me marë vicin e kujton se kam i dalë ma pak, atër mi dy ka 5 euro e 6 euro për gjepa. Thot, hajë të të se kom e tila, jo, valla, kur vje koha, shtu tash, një është në marë koha e jetë sot në këtu. Ja, ta në keqë këtu të na, se dikush ka bon, e stërkatet, e dikush ka azbuk me hangër. Mund të shihni të gjitha të cilat i keni, keni kërë kush më rritë të mjaftuashme? Po, po, të kisha dhe ma shumë, i ka shqitin se janë kvalitet, mi shqitin, ato zjana, shqitet i ka shumë të regullë, mund gjitha dhe të prodhoj ka të shqitin. Dhe të thot i keni ata personat? Po, personat njerëzit, mi që i vinë e mdejnë, për festa, për dazma, për mi shqin me i vici të marrin për shpia, ja, me pa 500 vici më shkuj, se s'ka problem për shqitje, a që mi minja ajta. Atër, të kalojmë të këdhit, tha që keni mbi 200 për. Dhe si është që të merreni me to, janë të vështira? Lija është një gjë shumë e mirë për fukara. Nuk i ka haxhimet e mëlla si këtu të Ljopa e të Delja. Ljopa e Delja, si ti nepsh, është nuk ka me të mëlla. A lija është shumë e mirë në zonën e malit zi, e të malësis, tite, sa ma shumë, se edhe problemi i sajna është i shumë i shnosh. Qumë është një shumë i shnosh, hira prej të në shumë, me bare se kemë beta me i pi, me do gjanët të pit njërë zonë. Ajo kulot madit, vesh vetë unë apë për me marrë dhe edhe ma parë, edhe me ishtin problem të qumë është ma parë, unë apë drithë. Se ajo hanë, ajo vesh mos jetë drëmë, me lëshu ajo bletë, se hanë. Këtëm kratë, gjanët që dalin tash paksit një mësit, unë apë në arpyje, ato hanë, gjithë sa duen hanë, vesh të vetë në punë, kolomoqin për me marrë dhe ma parë, edhe me arën të lojnë që mëshit me i mu me i mjeli. Ka dëllim me dhite cilat në bahen në këto zonat malore me ato të cilat në bahen në fush, do të thotë se të cilit loj janë? Po,
Po ka dallim shumë se problemi i këtyne llive që janë natyrë janë shumë më të mira se këto që e provojnë që mushin e mishin mrenë në shtalla. Atë që unë e pen koncentratat e ato energji që me prodhua sa ma shumë tonë dhe mishë ato gjanë. Janë shumë më dallume. Si ku një riu. Jela na ndalohë në kur unë në projekte, në në tus, ju i një matë butë, na i më tegrë. Ato janë matë buta, se na që jem ka. Aja! Parë si keni një numër të madhë edhe të edhave, sa copë keni dhe kur është kanë periudhat? Periudhat që kanë lindur janë, që kanë pjellë lit janë jaj, dyja u kanë finlua, to pjellë janë ende, kanë pjellë jaj 120 kukra, janë jaj 130, atash kanë me vazhdua prap tirat, kanë me pjellë atë tirat, mira, shumë i knaqin janë nga ona e planimit, simit, si të këto, si të delet, si të ljop detash. Pa ka dam zban, se ki ha e mos dherë dramë ca zban. Po, duhet me pa dhe damin to, se mos me pa dam ku kish me dalë meç, e mos me pa haqime, prej pare. Qëfar planim e ta? Me keca i këtë shqitun, tani ka njerëzit mi që vine i marrin, mi mërë të roja, vasi u i kish shumicën, edhe ka që ishtë përësitun për pashke, për të feste, shkijet i marrin për feste, dan, jo, ela, sa problem, shqitja që ka tokon, sin viqa, sin nela, sin shtkinzja, nuk ka fej kur fej problemi. E sa kohu duhet që të rritën? E lati nga 3 muaj, sa bëhen 12-13 kilash, 15 se pi 15 kur njës të donë e li. Se me minimi shën a 10 kilash. Në shmimi tyre, si si e lati? Shmimi 6 euro është, e lati. Tjetër fardum të dim se kur është koha e qumshtit pra për... Për të mirë unë janë me një maj, me tash kanë me arde, kanë një maj, se kome i lanë, dërjetë e hane, i godisin e latë shpejt, ja të ka një maj, ja të një lojnë me mjëllë vitë. Dhe qëfar bëni me qumshtin? Qumshtin e dorëzojnë që ti një të kjo që ma mërë dhëtë ljovëve, të në mërë të asët cinta e mërë të gjithë. Po, sa i përket të deleve, do të thotë të të keni në zonën fushore apo jo? Si që ndronë situata me ta? Si u të ata, si mjetë që ndronë mrenë, ta është 3 muaj që kanë njësë me pjellë mrenë, i kanë 250 kokra që kanë pjellur. Ja, atë u qësë mushim mrenë, sanë, ujë, drithë, kolomojës, ja, atë i baj mrenë. Si mjetë, a shumë shtrejt me i baj, vesh, nuk do në mu dorëzuala pak. Do në mëllë në hodër, ja, sa të dypi. Dukë bazuar në këtë, do të ndryshoj qmimi i mishit? Ja, s'ka ndryshime kur zhja. Kur zhja, se janë talën në të e mira këtu, edhe nuk ndryshoj kurisë. Ne katunarëve, që ka jetojmë, e provimin e katunit, nuk e kam parasynë shë aspekt kështë shtetë. Ashtë këto partina tona që i thejnë në lapë të ka sa të marrin votat, dhe pas aty zinë gjanë për një aspekt. Atër, kërë përmëndët qështjen e mbështetjes, keni subvencione apo diçka të tjelë të cilat i shvëtëzoni? Po, primi në marë për zro vjetë, por si mjetë ma kanë në të nua se vetë kërë këmë blejë tukën atim dushis, ja këmë da djeleve, ja këmë shkua për pijem në djeleve. Tokën temë, që ka primi mua temë të babë, se da në jakën pa da djelëve, kur kjo da kjo toka, si mjetë më kanë zjetë atje, thot, nuk ke tokë pi vetin, ti të da, thot, 2 hektarë me i pa pi vetin, e kanë hjekë primin,
Të dojsa të kesh tokën për i vjetë, nuk të ndëjë tash 50 vjetë i pa, thome, ku i kopaj mës me pa tokën tem të tagja të tje, por kë shtetë është vështë sa me marë, e me la ja. Nuk interesohet se në tanë bot interesohen për farmira. Në tanë bot, vetin e pare kanë farmirat, proluosi i buks, e ka vetin e vetë. Se mos me i pa katunin, e prolimin e tokën e katunit, ata ashtetis një për dhjohë, shpazaris një për dhjohë. Këtu të na ja, në Balkan jo, se maj keqi njëri, aj që merët me farma e me bujësi është, qmojnë, po ata se nuk e dinë, se na jenë preluosit e hes tyne, e ata kemi vivi marë parasim shpak. Si mjetë, ko pa më marë 9.000 euro, mi kanë hjek 4.000 euro. Se të s'ke pa tokë për i vetin, e allë i kanë hjek gjysën, dhe sa të këtë shtokën për i vetin. Ose mi kanë lajko kërkuat e ministri, se të ministri kur kesh tokën, atër kanë më të paguat të në. Atëre përmëndët se e keni edhe qenja, kur ka qenë periuda e tyre? Periuda e qenja ka në finlua tash 2 muaj, vetë qenja ti ka të shqytu në kudzëm e shqytë më aparë, se tani ka të kryen, i ka mishteri që e rëgulli shqy marën të vetë, e ata i ndur me i majde për zojë, për shnjone, për feste, për dasme, tani, ali as kanë palindë, as se në ka kryua, kur i ka të shkryu me në fletore që i me ollë mishin. I ka tash, regullisht tash 20 vit i ka mishteri të mi për zhjithë ka. Mua se më dhe kërë për shqitje. Ka noja që shkon pa pagua, por ati e bon zëti halal, kur vine i mërra shtu nga tërma mirë, se lëbisha e vjef ka janë, do të me bon halal, e jo njëri. E përdojnë një qumështin e delit? Jo, delit nuk i mjeli, vështë sa në për në bjeshkë, sa për djatë shpijet me, për djatë bjeshkët, ata janë vështë për mishë, se tërgova si ka të shqitun, vetë vështë në delit janë pasu, vështë me provo mishin sa ma shumë, me pak 50 kila, se atër janë ma i knaqen, se si mjeli me të asë pak. Dhe pra si që shofim, sot është dita fundit e shkurtit dhe shofim kemi një kohë mjaftë të mirë. Mëndoni se do jetë një vit i mirë për saj përket sektorit blektërisë? Jo, për një dhe tash nuk ka gjë, nuk i ka së një të bukur aspek. E njëri së mujme i godit së një të mos e Allah zoti, asë kusta e ka Allah zoti si mjetë. Por në duket, hajtë se kemë mu bazuëm, kemë ka bazë njëri të malin zotë, se të zurë mi hu besimin në ta. Se ja, nuk ka gjasë të bukur aspek. Një këtë kohë vjetë kanë hongër barë butë, berët, pëllivade, djoptë, sëtë kur zë gjënë s'kanë vesh mërenë duhet mullë. Vesh mërenë që ka qëtit prej që i pitë në to. S'ka gjënë, s'ka gjënë, si mitë në to. Vesh bazona, bazona më nimë të zotit, gjithë mërë ka pa thotë, po. Zotit është të lësina rodit, ashtë këtë ju e laj, me i pratit ka pak edhe njërzit. Eter, duhet e di, nëse, si pas ju që këj profesion, është duke vazhduar, është duke ushtuar, apo janë të ikë njërzit? Që tash, ke unë i pyet e ashtu që i duhet me të tërgotamë, a di qka, janë të ujit njërzit se pritojnë edhe mu marrë me këtë punë. I herë, dektoria nuk e keqe, ka shqitje, a qka merë bujësia, është veç vrasje e hupje për zhëdit e ilnime janë. Që tash qka ka kryoj ma lizët poshtë, kopa të kushnit i kopa në fushë, që mu më limëshin ka jo qo të serat havasë. Janë shumë shtirë në arku, hësët. Shumë, me buqësi. A për blektori nuk ka keqë mu marë njëri, se ka të armëna. Sa me jetua njëri me kryua jetesën, me rritmine, me qullat, me ka njëri. A është profitabil? Po, a për të këto gjana tjera, ja, për në sa gjana, këto të në, pa ndryshua diqka, ja.
edhe kursin, ndryshën pa mi e marrë dikush i fort për e tjetër ka hikëm. Se këtu me pësua me hagër të ejët. Do vazhdoni me këtë profesion të merëni edhe me te, janë të interesuar familjarë që do vazhdojnë profesionin të uaj? Janë të interesuar më djelë moqat, edhe e pranojnë se nuk është gjene kesje, por vetë se ja për kom pranua spek, për më marrë me këtë gjene pa kry shkollën. Të kry një herë shkollën, se edhe punë e punë s'ka arë, se tanë me kry shkollën, atërë smerë gjene, se dikush do të më marrë dhe me diqka tjetër. Se unë janë ke para 50 vjeqë në Belgjikë, dy doktora, dy vlasin një doktora, pacientash, e në dërmë të mlejt farmera në Evropë. E nuk ka gjene, nuk ka gjene po shtërsi, kjo punë e nërshme. Por jo, s'ja ko pranua pa me kry shkollën, ja. Kur më kryen fakultetin, atër të mojnë qka të duen. Unë kom thove, unë kom me i ullë nivellin e tyne, numërin e tyne. A kom me ja ullë në bazën që ti kini, te sa të kërin shkollë. A pa më kërin shkollë, su gjema su prendoj, në më marrë me to. Bashkë janë shumë i knaqën se mësoj mirë, që kërës ju është i miko të tanë. Varsat i kanë kryo shkollë, atë tanë, ata shëllë kjo vogë dhe kryo edhe një muaj për doktore shlapsh. Këta dy janë, njërë janë gjimnas, shumë zanë si mirë. I shkëpqyëshim, i shqetë, nuk më ka gja mua, ka pak me këndrejtë që atim, por asë i pa që ti përzbi me kënë, duhet me shkote i një kufin, e jo mirë i konë, shumë, por jo si prenoj, mu marrë me këtë punë i ja. Më ndimojnë, nuk më një hupja ta, më ndimojnë, kur ka në kohë, barabartë ditë e natë më ndimojnë, por jo mu marrë me qëllim me da shkollën ja. Shkolla e mirë, si të merësh me përkëri, si me bujësi, din me shenua ka do gjana, si shkojnë, si atë qënë, duhet me kërë shkollën i ja.